Jeta është bukur për ka sfida. Ti mundohesh të bësh punën që e do, të jesh i shëndosh, të jesh i suksesshëm. Suksesi kërkon punë, qëndrueshmëri. Suksesi i rezultateve përcaktohet këtu, në shtëpi. Në Mahall, çmimi i suksesit është puna e palodhur dhe bindja se po japim çdo gjë nga vetja jonë. Ne mposhtim presionin dhe frikën e betejave. Drena, tash edhe me shumë shtëri. Suksesi fillon në familje. Da t'avrë të lutem. Ose, una me pagu me i bas? Po. Okej. Tashmë, edhe në Meridian Express, ju mund të paguani me i bas. Pagesa u krypë, falim derit. Do me thonë, me pagu me i bas, ma qatë ma lira? Po. Me bonuset e IBAS, fatura juaj kushton më pak. IBAS është institucioni licencuar nga Banka Qendrore e Kosovës. Përshëndetje të dashur miq, mirë se po takohemi edhe këtë javë në emisionin Sui Generis, kush do të premte, po kemi mundësi të njihemi me të pazakonten. Këtë javë në emisionin Sui Generis e kemi të ftuar Arjan Mavriqin, fotografi botës e egër, ku përmes fotove të ti, po kemi mundësi të njihemi me specie të veçanta në Kosovë. E përveç mysafirit në studio, do i ndjekim edhe një histori nga terreni, një person i cili kudo që po shkon po mbledh gjëra të veçanta, shtëpinë e tij, të cilën e ka shndruar në një muze të vogël. E të gjitha këto do i ndjekim gjatë këtij emisioni. Hey kiddo, it's me. I mean, it's you from the future. Let me show you how your life journey started. You will have teachers from all around the world and your own learning specialist. They will prepare you for college. You'll have a personal guidance counselor and take AP classes, you brainiac. You will gain endless scientific knowledge and work with the world's newest technologies. You will be a part of many after-school activities, but basketball will be your favorite. You will have the social and emotional guidance you need. You will even have a nurse and a school psychologist. Here, you'll always eat the healthiest and freshest food. And you will have safe transportation to and from school. And when you graduate, you will earn an American certified diploma. The future is calling. Enroll by June 1st and get a 10% discount. Të dashur miq, jemi pak të bashku me një musafir. Me një musafir, jo, po kemi shumë musafir së të ftuar këtu në studion tonë, e që është kënaqësi me prezantu Arjanin, Kesin dhe Amalin, e përveç këtyre i kemi edhe disa pajisje këtu që edhe këtu jo musafir sonte tani. Arjan, Kesi, Amali, faleminderit që sot jeni prezant në studion tonë. Na keni zrit studion. Faleminderit shumë për ftesën, është kënaqësi. Po e shohim këtu disa pajisje që keni marrë me veti, me cilat puna më thonë tashmë jam bërë pjesë e juja. A po na tregoni pak si po i kaloni këto ditë me fotografi, me tashmë me që dhe moti jo është ndrohu, por besoj keni marrë shumë punë apo jo? Po për ata që nuk e dinë, këta janë djemt e mi, Kesi dhe Amali. Kemi edhe një tjetër Harisin që është shtëpi. Edhe jemi fotograf botës egër, ndjekim në përgjithësi fotografimin në orën e faunës, pra shpendve, shpendve edhe kafshëve, në përgjithësi na pëlqen frekuentimi natyrë, sidomos fotografimi i specieve të ndryshme, në fokus të veçantë i kemi ato që nuk janë parë deri më tani apo nuk janë fotografuar akoma. Edhe faleminderit prej Zotit kam gjetë edhe një mbështetje prej fëmijëve, është kënaqësi kur çdo prind ka dëshirë t'i orientoj fëmijën e tij ku është më së miri. Edhe unë kam gjetë shumë mirë veten bashkë me djemt për arsye se
jemi tu jetu pak me një kutë sprovave dhe pak është problem pak, sidomos rinia sodit kanë sprovat ndryshme, shumica nuk janë për fatë mirë, për fatë keshë më falë në rrugën e durë dhe kisha gjithmonë dëshirë t'i orientoj dikun ku është, ku ata kanë një tardhë me të mirë. Edhe në kohën e pandemisë, kështu fillum bashkë, pas me djemët, nga njëherë me kamerën time, nga njëherë me një që keshim tjetër, dikur shkum, kur poshë se këta kanë dëshirë shumë madhe për t'i fotografu. Bona do investime që t'kemi se cili aparatin personal, sepse na duhen sa më shumë pajisje që mos na ikin momentet më interesante të shpendve, sidomos po dhe t'ka edhe të kovre tjera, shtazve, tegra, gjithsesi. Dhe kështu, jemi sot në një pozicion ku djemët kanë mësu shumë mirë dhe zotnojnë shumë mirë tekniken edhe sjellin fotografi shumë mira nga terreni. Hiq më lakë se dje, ka qenë një veçanti që kishim një telefonat për një togjerit policisë në Kamenis, i cili kishte po një specie që është e rrallë dhe është e rrezikuar për zhdukje lelekun e zi. Ai më telefonoi mua, më tregoi lokacionin se ku e ka po dhe ne bashkë të tret, na u deshte ndikon një 2 minuta kohë, mi morë pajisit edhe me procedu tutje në aksion. A ka qenë edhe pasionit ju në fillim që me qenë fotografët e ta, apo nështë edhe e kanë ndjekë rrugën tone? Po realisht ishin të vogël, kisha dëshirë me kohën, po ishin të vogël, kishin mësime, kishin mandeje. Pandemia në dha një mundësi, si të them, për qenë më të lidhën me natyrën, se s'kishte krejt lokalit unë bëllën, nuk kishin fëmija dhe mundësi tjera shumë. Po mandeje u lidhën shumë ngusht me natyrën, edhe në këtë raste pasioni për fotografinë e botës sigur, domosdoshmërisht mandeje rritet edhe fillon njeriu të mendoj çdo ditë për të sjellë diçka të re, një fotografi, një ekskluzivitet, domethënë diçka ta quajmë sui generis, po një rast po. Që mund ta veçojmë edhe gjeta mbështetje, mirëkuptimin e fëmijëve, po mbi të gjitha poshtë se këta e duan këtë lloj fotografisë, kjo është më rëndësi, jo më jam punuar. S'kam dashur kurrë një t'ja imponoj një profesion se nuk është në rregull, domethënë ne kemi edhe harisin në shtëpi, po e kam pasur nuk është interesuar për fotografinë, është më shumë i orientuar diçka tjetër, edhe për shembull e don gjeografinë shumë, intereson shumë përgjithësi reliefin, përgjithësi njohja më shumë mbi shtetet, mbi historitë, mbi gjithë tyre, por nuk është se ka shumë dëshirë fotografinë. Me gjitha po e gjejshin një falidhja, po ja u gjej ka terenin, një i gjej një fotografit. Po, i një shumë mirë shtetet edhe na jep informacioni mbi lëshmërim, mbi të kovrëve, se ku gjinden pak më shumë. Por, më thonë, nuk është se donë shumë aparatin, po ja që këta du janë kretjen. Po kalujnë a pak të kejsë, me nga tregu pak eksperiencën tonë e kejsë, që është po duke të medalje me bashkëtash me babin, me amalin, me fotografu, besoj që është një pasion edhe ju ti tashmë, që sa ke fillu me fotografu? Prafërsisht që një vjetë e gjys, ose më pak se një vjetë e gjys, edhe ketë kjo dhuntia ime për me fotografu ka fillu e gjatë karantinës, e kom po babin që dhe shpesh me fotografu edhe jom konë interesum shumë. Edhe njëherë e kom pyetur babin se a bën më ardhë me fotografu me këto me provu se do me thonë apo kom edhe, njëtim pasion edhe po, ti si babi edhe më ka dalë që do me thonë di shumë mirë me fotografu. Si e vlerësën ti, Arjan, tash fotografit e tyre me që janë në detri edhe janë në rrugës drejt profesionalizmit, kështu që po përvesej? Tash, duat jam realist, këta më ndimun shumë, shalë për disa emërtime se, dhe më thonë, e kanë trurin shumë të freskë, shumë i mbojnë me në shumë emra shkencor. Dje kishim një ndej me disa miqë për Shqipnisë, ornitologë, cilët janë, njëri për tyre është profesor, Taulant Bino, për njohin e shpesve dhe e pytin Amalin edhe ata ngellen pa menë se që zhiman menë në emra shkencor. Pra, për shambull kesi është shumë e mirë se unë ndoshta në njohin e shpenve grabitqarë.
që realisht unë e pyeti kesin për disa emërtime, për zotnimin e kameras, për teknikën, nuk kam nevojë me diskutu se i kanë mësu shumë mirë. Amali ka nga njerë nevojë gjithmonë për asistencë, është më i vogël, është klasë dytë, edhe forcën kështu fizikisht, normal që nuk mundet, ndoshta të bëj ato ngjitjet që i bëjmë unë me kesin, se kështu thuj se sa unë tash. Por gjithmonë, një prind kur nuk është i kënaqshëm. Nona jam gjithmonë, më ka thonë, unë lypi për tje gjithmonë ma shumë. Edhe isha pse, s'është kur e kënaqshëm me mu. Po unë tash njëtin ndjenje kam gjithmonë, kërkoj ma shumë. Por shqyrë që, do më thonë, janë dëvënd pas këti pasioni, do më thonë, më dimojnë edhe mu. Edhe momentalisht jam i kënaqur me ta, por priti shumë më shumë se që kam bëhu në vetën tanë. Patjetër që po, sa edhe se sa kanë nisë rrugën drejt profesionit të ynë, vësoj ndarme në kemi bën pas gjona më të veçanta, jeni kesh puna shalla më mirë se sa ti. Po, inshallah. Si çdo prind bëhet që don fëmijë vetëm po më mirë se vetë don. Kisha pas shumë dëshirë që të bëjnë shumë më shumë se në fund fundit kanë kushte më të mira se unë si fëmijë kur kam qenë. Se ti se krejt natyrë që nuk është se unë si fëmijë kam pas pasion, domethënë hulumtimi natyrë, po s'kam pas aparat. Po, dhe pajisë sigurisht tashmë janë më të sofistikuar dhe besoj që kanë më arritë me fotografinë profesionale. Amalia, po më tregon çfarë fotografish po bën ti? Po, unë fotografi po i të shpesve dhe por edhe të insekteve edhe të kofshëve. Dhe kënaqsa me këtë sene që fotografia për mua është edhe kur dalë në natyrë, është ajri pasë për mu edhe aktivitet, sepse më këndosh shumë, ka shpes që lojit dhe këndosh në kur të fotografoj shumë shpes të radhe. Sigurisht është edhe pasion kur delë ti, edhe delë pak për shef, edhe i shesh shpen, edhe i fotografë për një kështu. A ke posë mundësi me fotografu dhe natyrën për shemull? A e përshem me fotografu dhe natyrën, apo veç botën i kështu, shpen dhe e kështu? Po edhe natyrën, këm posë shef, e kom fotografu të kodrat e koretinit që quhet Windows dhe kam pasur shumë qef të fotografoj sepse ishe shumë mirë me fotografu. A jeshtë edhe një prej fotografive që më kërgja buje ma dhe këpër në tëna? Më përveç venit tun ka dole edhe jashtë, pa tjetër që do të ishte knatësi që je kom prezenti atje dhe ke po një të tilë. A keme vazhdu me fotografi tjera të natyres apo keme mbet dhe shte kafshtë? Po keme vazhdu edhe të natyra, edhe të kofsht, po kam shumë qef që një të kem fotograf kur të rritë në sepse dohet për të ardhë në investim. Po pa tjetër që po amal. Arjan, a mund tjetë gjithdo kush fotograf i botës e igër, apo duhet me pas një specifik të veçantë për me pas një shkripje t'ilë? Zhanri i fotografisë wildlife është prej zhanrëve më të shpështira që realizohen, sepse e kam përmend disa herë, nuk është se këtë bëjsh me kresa, po me faktori njeri që mirë kuptosh me to. Pra gjithmonë e jemi në ndjekje tyre, edhe duhet informacione mbi lëlëshmërinë, mbi kohën e shtektimit, mbi emërtimet, ma ndaj duhet pasur informacione se nga njerë pa dashi mundesh me i lëndu. Ka pas raste kur fotografë ndryshëm kanë vendos kamera në folete Shqiponjës, aja më nuk është këthyër, prej ka praktis. A veçlit, ose nëse ka qenë bivez, nuk është këthyër më. Pra, këjto du në informacione. Natyrisht se ta shka pak më shumë fotografë të botës e egrë, njerës të kanë shfaqat dashurin, pasionin për botën e egrë, po teknika është e kushtushme, është pak me kushtushme, këta lenda kushtujnë pak më shumë, pak më shtrejt, po më nëje. Por nëse ke vullnet i tërkallon këjtë sfida, unë mendoj se gjindet gjithmonë zgjidhja, vetëm se në fundë funit gjithmonë dyqyshe kam atë besimin zotë që zotë i naj qirë rrugët edhe ashtu ka ndodhë. Dhe më thonë, kur nuk kem ngellë në një pozicion, kur ne tash gjithë shka konë bëhë, dhe më thonë, gjithmonë edhe njeve nga mungon diqka, kemi nevoj për investime të reja, mandej aparatet shkojnë duke u sofistikuar me kohën, por nëse ke vullnetin, nëse ke dëshiren, bitë gjitha dush me dasht natyren, dush me dasht me rujt këtë ven. Nëse e dënë këtë ven për i me,
nëse interesosh në përgjithësi për ambientin ton, atëherë edhe të lidh edhe me fotografinë e botës së egër. Po më mandej ekskluzivitetet gjithmonë shtyn që ti me qenë pranë kameras gjithmonë, se kem sjell fotografi që njerëz nuk kanë pas përpara shumë informacione për këto shpes, sidomos për shpes. Po për shtos të egra, por sidomos për shpes. Duke montuar, duke po montazhin në disa dokumentare që jam duke i përgatitur, ata montazherat gjithmonë pyesin se kthehen ndërkohë, pyesin dashmë në premeçkën në Kosovë, kjo specie se nuk se kanë ndryshuar, domethënë edhe unë kam qenë ndoshta për aty në fillim që kam një shumë pak lloje shpesë, edhe shumica prej njerëzve që kanë jetuar në këtë vend kanë ditë që kanë shumë pak, por në fakt po dalin tash krejt realitetet e reja që ne kemë pas specie, po vetëm se është dash dikush me i fotografu për mi sill. Prandaj edhe mendoj që duhet informacione, po mbi gjitha duhet kënë dëshirë të madhe për ta fotografuar botën e egër. Kështë fillimisht do të lindë pasioni, dashnia, dhe besoj që se cili fotograf mund të jetë po, fotografi i botës e egër. Absolutisht, edhe unë kushtet që më ka kërkuar ndihmë, jam i gatshëm t'i ndihmoj, t'i ofroj një orit e mi atë sa kam një ori, edhe sot jam i njejti, në më thonë, kush do që e she vetën në fotografinë e botës e egrë dhe she që i duhet një asistencë fillimisht, atë sa kemi mundësje, sa kemi ku, ne jemi në dispozicion, pra asni njerë nuk duhet dorëzohet në këtë jetë për planet ti, për t'armën, unë kam fillu fotografinë me telefon celular, Galaxy S4, edhe sot kam një aparat që është ndoshta më i miri për momentin për wildlife. Pra thjesht nuk tut asnjë nga kolegët e mi fotograf të mendoj se unë nuk e kam një teknikë atë kohët edhe unë s'kam qka lypi për këtë zhanër. Jo i gjenë gjithmonë njëri mundësi, ka gjithmonë alternativa, vetëm ndjeke pasionin, ndjeke zemrën, gjithmonë. Sa është vështirë me realizu një fotografit, një shpendit, se për shumë me njeri në ki mundësi më shumë, se komunikën me të këtheu pak ma o anasht dhe o to, që ko kënë lartë, ule porsës e diqka. Po sa është vështirë me qenë një fotograf i botës e igrës, sepse në momentin është akorda me shkretin një fotografi, a i vesh flotëran. Po rastin e fundit që kemi pas bashkë me qunat, për Shqiponin Osprey, që e kemi gjiru edhe kemi fotografu, ka qenë një prej Shqiponjave që nuk kem pas video të lojë t'il, jo veçmë në Shqiptari, pra në Shqipëri, Kosovë, pas në Balkan nuk ishte gjerim të lojë t'il Shqiponjë në momentin që sullet në edhe ka prejtë t'i propesh, kur nështu, e kem pas, pritit kanë qenë shumë gjata, edhe pse ne të tretë bashkë kemë shku për ta, për me shpresën se do të takojmë. Nga ora 7 e mëngjesit kem prit, ishte muaj Ramazanit, pra edhe unë isha gjëru shumë, kem prit, aty kem qëndru deri në ora 7 në bromi, deri para iftarit, dhe më në tërë ditën. Nuk është diçka që bëhet letë, mande ishte ftoft, kishte tre reshurat shiut, ishte akoma, dhe nuk ishte kënë zetë që është sot, nuk është letë me nejtë njëti në vend, tërë ditën me shumë pak lëvizje. Makinë e kishim kejtë në anën tjetër liçenit. Por, kur e kem marrë këtë mision, e kem di që kem e posëllë sfida. Mande kemi në gjitjet nëryshme që jënë të rëzikshme, si dhe mos në për trunjë, për të vendosur kamerat kurë në disa rast kamerat që transmitojnë drejt për drejt, si kur që kemi e rastin e vendosis kameras që transmitojnë drejt për drejt, jetën e një lejleku si bët nga momenti kur kthehet në fole deri në momentin kur kthehet mbrapa për shtektim. Këtë to përbëj një sfit, pra nuk është shumë e letë, por ne nuk uzojnë ndalemi asë një herë, vetëm se nëse rrezikohet jeta e njeriut, atëherë gjithë shka tjetër bje, edhe vetë qunat i kam mësu, jam mundu t'i edukoj në atë formë që jo të rrezikohet jeta jonë. Ne shkojmë deri në rrezik, deri në një normalitet, por asë një herë bëmë të bëjmë diçka sepse ne mendojmë për të ardhmen, jo vetëm ta marim një kudion, një epitet si që ka bëna një pare, po kështu të rezikot jetë njerit, ashtu nuk e preferoj. Thjeshtë gjithë shka të realizohet me një koordinim të përbashkët edhe
Mendoj që rezultatet nuk do të mungojnë, tamën. Kesi, apo nga të regon, a ke pas në i rast të të kështë qeshara kur ke dosht me bo fotografi, sepse shpend janë të paparashikushme dhe nuk përbesej që ata rime një vend, dirisa të bënd të një shkripje. A ke pas në i rast kur ka fluturu, ose të ka ardhë ofër, ose dikun, dirisa ke një bo një fotografi? Po, këto rast janë shumë të shpeshta. Për shembol, në liqeni në Livo që ndodhë që dalë ndyshja bishtë gërshër të afrohet më pak se 2 metra në ofër, por ajo është shumë e shpejt dhe objektivi është shumë i madhë, 600 mm dhe ndodhë që nuk mund t'a kapësh ashtu si gjdo. A pas në një është kartë ofër shtu dhe të dishtë me bëhë fotografin të e largu shpendin ose diçka, edhe mësme t'la me fotografu heqë? Po, edhe kjo rast është shumë i shpesht. A mali ti, cilin ka shpend ose ka është, po ki qep me fotografu mas shumë ti? Shpend Leli e Konezia për kupësën, po për i kofshve kam qep uj Konezi që ka fotografu po. Dhe dhejt për me kuqe. A friksoshti kur ti shë ato kofshë, jo? Po jo, nuk kam emocione për i shpesve apo kofshve, sepse ato tutën për njerëz, sepse mendojnë ja jetë një ushtar apo një sen dhe mund me vra. Po, ndërsa ti ai këtë ajo tregon ti aty në që veç po dan me bë fotografi. A dëgjojnë ato ty ajo? Shpendet edhe kosht. Po, ti për shembull i thon, "Përshëndetje, jam Amali, pritse po duhet të avoni fotografi." Apo ti veç shkrim. Për shpendje pa vagole se. Po ndryshe ti nuk dëgjon. Po shpendje folin zakonisht. Krejtë të din këtë fartë pune. Po ti danë shëtë shumë të regu pak i afert me tu. Apo vështë ja bon fotografi një shpejt e shpejt? Po, po... Kështu ndodhë më raste. Të zemre e vogën. Arjana, në të regoni rast të veçantë, sepse jemi këtu në emisionin Sui Generis, edhe këtu trajtojmë tema jo të zakonshme për publikun. Apo në të regon pak në i rast të që është jo i zakonshme për ty diri sot. Kemi mi po fotografi të ndryshme, video që latë i ke promovu ti, po nga ona jollë të si e djetit, cilin rast e konsiderën në jollë zakonë shumë? Po, herën e fundit kesi haroj me tregu që ka ngellë në balë, dhe më thonë ishte një moment shumë qesharak, shtu se janë sfida. Sigurisht. Edhe masi që dulë, mandej këpust, ngellë në balë, edhe ko gjena u dhe sfid për mi. Mi marë koksi roste gjithmonë që janë që mund t'i quajmë roste të veçanta, vet fotografia, vet kjo që e bëjmë ti është Sui Generis Kosovë, domethënë nuk ka pas më herë, domethënë është diçka e re për neve këtu. Në fakt nuk mund ta quaj vetëm Kosovë, por edhe në Shqipëri se në Shqipëri ka pas studios, kanë pas disa i kanë bërë disa vëzhgime me dylbi, por fotografi nuk ishte. Momentalisht jemi në ndjekje të putume me realizu një dokumentar bashkë me djemë për Leli e Konezi në qytetin e Kamenicës, është pak më i shpesht që kemi prezent. Kjo është një specie shumë e bukur. Edhe mund ta quaj si Sui Generis sepse në bazë të puplave dhe fotografive dhe gjerimeve që po sjellim ne, po dyshojmë që po felenizon diku në Kamenicë, jemi duke kërkuar folen. E nëse e shohim dhe nëse e gjejm, atëherë domethënë do të është një histori e re për shqiptarinë, se folizon për herë të parë në trojë në vendet tona, domethënë po e përfshi edhe Shqipërinë, sepse as atje nuk kishte ndonjëherë fole. Gjirimi i Osprejt, Shqiponis Osprejt, ka qenë Sui Generis, nuk ka pasë më herët asë dhona shtetërore që ekziston kjo Shqiponi të ne. Ditë më parë në ligatinë e Hincit gjiruam Pelikanin. Më thonë, edhaj ishte rasti veçantë për arsye se nuk ekziston dhona shtetërore. Më thonë, edhe i kam bo edhe një gjirim tjetër të një specie tjetër që quhet Koili Kuizi, nuk po më kujtohet emri shkencor. Edhe që janë rastet veçanta. Janë rastet veçanta se as ata nuk janë në dhona shtetërore. Por domthonë mund të quajmë një sukses për arsye se ti e dëshmon. Është e kodrita nëse thu e kam poshtë të shpend ose e kam poshtë ato. Për shembull, e kemi një libër ku aty e gjejmë në një libër që është përkthyer në shqip, që e gjejmë për shembull një specie Denkesi atë bufin e Dëborës. Pas kush dhe rëmë sot se ka po, kërkon, as nuk e gjithë të në foto, as fotografi,
Tash unë komunikoha me kolegët mi nga Kroacia, Serbia, Maqedonia, se ka po askush me poshtë libër. Unë këto nuk e preferaj. Edhe masi që kom komuniku me profesorin e nderuar të Olantin dhe miqë tonë, ne kem thonë që nëse se ka po dikush, nëse s'kemi një foto s'po, se është e natyrshme, dikush nështë ta mund me po, po që s'u në ka rritë me fotografu, atër nuk kemi ne si ta dëshmojmë që kjo specie eksiston tek ne. Për kur e sjellë në fotografi, ti e ke dëshmin. Atër s'ka ma të dilema. Nuk thotë këtë fotografia vlenë se njemi fjallë. E ke dëshmin nëse vidën. Për kur i sjellim ne këto raste, që janë të veçanta, është kënaqësi për neve. Pra ndaj dhe quim raste të veçanta, sepse tashmë jemi në një tjetër situatë, kur nuk mund themi më që Shqiponia osprej nuk është parë ndonjëherë në Kosovë. Apo Kojliku i zi, apo Pelikani, apo... Si ishte e qifti kush apo i zi që kanë fotografurat? Qifti i zi. Po, një tjetër loj Shqiponis dhe shumë tjerë që kemë fotografu, nështë ta kanë egzistu në danë shqetërërë, por nuk ka foto për tu. Dhe mund, kër i selë në fotografi, edhe nëse e bëto një liber tash, e mirë atë mirë së që ne i kemi me fotografi tonat. Nuk kemi më nevoj me marë fotografi, të importume, qashtu, ka mundësi me i pas edhe... Ka mundësi, përshme e kanë fut një dhejtë për aty që asë nuk existon të neja s'ka existu kërë, mi ahuqë komplet. Tash i kanë informacionit e fresta prej neve, që i mori fotografi direkt, mirë po gjithmonë, du t'a kuptojnë dashamirisë të natyres që ne kemi bashkëpunim me profesor, me njostë mirë të tyre specieve, pra asë njëherë nuk ndodhë që ne mi ahuqë këtë kjo emër edhe më një emër tim që s'është e vërtit, pra ne jemi fotografë në fundi, nuk jemi biolog, astronitolog, duke e ditë se mund nga bojmë, se ne nuk jemi nga ta që vendosim për fundimtarën, pra me komunikime ta, ta që kemi një situatë tre, kur kemi shumë lejle shmiri shpendve dhe shtazve tegra, të cilat i kemi pasqyruar edhe me dokumentare, me video, me foto, edhe nuk është më njëta situatë, pra. Edhe djemë po më dimojmë shumë se këto të disa fotografi që kam posë fotin nështë ati realizojnë këta unë s'kam fotin nëpse shumë mërët kam fillu. Kjo është një ndim shumë e madhe edhe prej qunave që në tarmen edhe i letojnë punën për njohjën e këtyre specieve. Ja, është më të i përkëshënaci edhe për njeve kur pasioni ju ishë ndrot në informacion për gjithë njeve që nështë ta ma herës këmi posë një uri për të lojë species që egzitojnë në Kosovë. Ariano, përveç fotografive të shpendve dhe të botës e igër, ju promovoni edhe qytetet të ndryshme të Kosovës. Pak në kepo me hile, se pak ma shumë për e promovon kamenicën, po si do që tjetë, jem bukurisht që të i transmiton në të i virkë shikusit tonë, të edhe të atatu që të për cilin, po a keni posë ndonjë më bështetje, sepse në një performe ju s'jeli edhe mesaj, në momentin që ju i reklamoni bukurit e Kosovës, i tregoni ato me fotografi, me video të ndryshme, ndoshta edhe vetë qyteti ishdo ashti me u kujdis për to, po ju i bëni nga pasioni. Kiri bazë në pështetje në pedikujt? Dua ta falenderoj edhe jam i obliguar t'jem mirë njësitem, sepse njërë, kush nuk e falenderoj njërën, se falendera Zotin, fundfunit. Komuna Kamenicë nga ka ndimuar shumë, atë që ka posë mundësi, si në aspektin financiar, si në aspektin moral. Në fond kam qenë edhe i shpërblyer me një minjohje nga ona e qytetit tonë të Kamenicës. Ndoshta do të isha qytetar në deri, po nuk ka leqë për fatë keqë që kanë miratu delegat e kuvendit për cilin edhe do të këshin mund me shpaldi kënë qytetar në deri, edhe pse realisht ashtu ka qenë nisma, por ata dashtën me gjithat me edhe e vlerësoj që për hirtë të povartu si kanë qenë krejt bashkë 100% që ma japin atë një njohje. Edhe mirat minis është kur është boj postim në rrjetët sociale, në asë një vetëmi komend nuk ka qenë që nuk jënë pajtu dhe mon me këtë qmim. Pra ndaj kjo më ka bo me uni shumë mirë dhe më thonë se ka shumë qmime në përbo që njerës t'i marim, po shumica për tyre i malkojnë. Dhe nuk i ka meritu, ka edhe kriminell në botë që jën, nështë e kanë shmimi Nobel për po që pa jështë, si pas tjerëve është thjesht një njëri që nuk e meritën atë shmimi, pra... Ani, ndo se ti jo me leqë dhe dokumentet, pak të në tamon me ndjesi e ki,
çmimin e ndirë të qytetarit atje në kabinë. Po, dhe më thonë, mbështetja që më jepet në aspektin moral, sidomos ajo më bën shumë më undi mirë me vazhdu tutje akoma më shumë me sjell informacione. Mande e kem pas një ndihmë prej presidencës të Kosovës para nga presidenti i Kosovës, zyra presidencës, sa ishte Hashim Thashi, një ndihmë solide të ridikon saj, ndoshta nuk përmbush krejt nevojet tona, shumë pak nga ministrit përkatëse, shumë pak. Kam tash një marrëveshje edhe po ashtu edhe me komunën në fushë Kosovës, atje po e botoj një libër për kafshët në përgjithësi që janë prezente në komunën e fushë Kosovës, në bashkëpunim edhe me ta, po realizojmë një projekt shumë mirë. Pra, po du me thonë që i kanë qelë sytë bashmirë, se fillem kogja një periudë, nuk kem pas fare mbështetje, ka qenë shumë e pështirë, edhe na duhet akoma mbështetje për të ardhmen. Nëse dëshirojmë që ky vend ketë sa më shumë informacione, sa më shumë dokumentare, sa më shumë dëshmi, atë natyrisht se na duhet të mbështetje në fundi, dhe kjo ftesë ju është mbështetje për neve. Që njerëz me pa se çka ka në këtë vend, pra promovimi i këtyre djemve për punën e tyre që sjellin një pozitivitet te gjeneratat e tyre, që ka edhe fëmijë që merren me pasqyrimin e faunës dhe nuk i shohim krejt fëmijët në vetëm se duke shëtitur, duke qëndruar lokaleve apo që s'kan mision, s'kan thjesht vetëm dalin kot, jo, domethënë mendoj që këta janë një mesazh i mirë për kishtë edhe qëllimi jonë për e ftesëm për rekesin dhe amalin që t'ju tregojnë në mëshatarëve t'yjnë që një pasion t'yjnë mund me bëha realitet. E që edhe për njëve nështë edhe këthjet në informacion, pavarësisht që na jina maherë poskime që kemi përdore aparatet të ndryshme. Arjan, jemi këtu në fund të intervistës, ju tash më keni edhe një dokumentar ku i keni kushtuar Botës e Egër. A më tregoni sa ka pasë mundësi të vedesohen dhe qytetarët njerëzit për botën e faunës? Po, kam një dokumentar javorë çdo të premtë që transmitohet në RTK, edhe njerëzit kanë fillu me prit, që ajo konë qëllimi jam. Njerëzit me fillu me prit, me fillu që ajo mision. O, shumë e rëndësi që kjo. Jo vesh me qëllu, për dhëmë kur e pritim, pra mu më qoj njerëz shkrit screenshot, kur mbledhen bashkë me familjeti, me fmi dhe ullën dhe shikojnë dokumentarin, ka një huri dhe edhe dëmonë habitin se si ka muzikë të spese që nga në Kosovë. Ajo më knash, dhe më kur e di që po i arrim qëllimit, se është shumë keq vetëm se me realizu, me mbush një minutazh aty, kur nuk ke njerëz cilët në shtetin, është shumë keq. Do të është rrit edhe vedisimi i qytetarëve ndaj kafshëve, sepse kemi raste të ndryshme për fatkeqësisht për shembull votojnë listë Hançeri Sant Hanajop, ndërsa ju e kthenin atë në dashni ndaj kafshëve. Po, misioni im jon. Misioni im i amalit i kejsit, i krejt tjerëve kolegve të mi fotografët Botës e Egër, është kë. Kur unë ditë me parë në sezonë e gjyëtisë, marrë një telefonat nga një gjatë arë dhe thotë, e kisha përbalë, thotë një kaprol, edhe këpota mundësi me vra. Po nuk, kur më kujtove, thotë te, pasqyrime se si i bënë, thotë nuk kisha ma ndjenja, nuk muta me gjujtë. Edhe ajo dhe më thonë, emosionalisht, sigurisht që është një moment ku jep një ndjenjë veçantë se e di që diçka pas kom bëu. Edhe shumë tjerë, unë e di që mendojnë si ai, dhe unë tash kam informacioni, më imagjinoj prej gjatorve, prej peshkatorve, ku më dërgojnë foliet, ku domthon na ndihmojnë. Kjo është për një asistencë, sepse ju secili mund të çet fotografi. Kemi bashkëpunuar me ta dhe për një jetë. Po, për një policie që tregova ditë më parë. Një kryetar komune, siç është kryetari i Fushë Kosovës, ose kryetari i regionit Kamenicës. Këta njerëz nderuar, që kanë funksionet larta, por ndihmojnë, kontribuojnë në identifikimin e shpesve, tregon këtë kompo, kështu duket një shpesë, cili është kjo është parashpistime para oborit, apo tek ku vendi punës, s'ka më rëndësi ku. Kjo është qëllimi jonë, që njerëz me vedisu, së është tani mand edhe diçka dita. Unë jam i vedishëm që pak problem është me ndikur të gjeneratat më tjetra. Ta e kanë një bindje që duhet disa specie me i vra, me eliminu, Po, gjeneratët e reja kanë mundësi me mësu shumë. Hajde t'i japim këtyre mësim që neve nuk na duhen vrasjet e shtazve, sidomos në ditë sotit, se kemi shumë pak në numër. Prandaj, vedisimi
është shumë më I madh. Edhe nëse ne arrim qëllimit spoku gjysmë për gjysmë nga që kemi, u mendoj që Kosova është prej veneve që nuk ka nevojë asnjëri me dal prej këtujt. Ne kemi mundësi shumë mira. Mbi të gjitha kemi një natyrë të shkëlqyer. Kemi katër stin. Kemi një ajër shumë pastër përgjithësi. Dallim bën Prishtina. Por pretendojmë që në të ardhmen kemi sa më shumë aktivitete të tilla si të them argumente të ndryshme për njerëz. Kemi atë shumë bukurinë në Kosovë edhe për rreth, saqë kanë mundësi ta shprehin talentin e tyre për fotografinë me diçka tjetër. Dhe jo, ndoshta edhe me pasion, po edhe me dalje dhe me pak këto bukuri të mira që po na rrethojnë neve. Si përfundim apo na tregojnë Casey edhe Amali, cilia është fotografia juve deri tash ju pëlqen më shumë ti? Që keni bërë ju vetë? Deri tash, cila është fotografia e jote preferuar që ke bërë deri tash? Sepse ti pret një rrugtim gjaj gjatë deri në përfundimin e kësaj karriere, po si tash sa ke filluar, cila është fotografia që po të pëlqen më shumë ti? E jotja. Po nuk ka vetë një fotografi, janë tri fotografi. Është gjaja. Osprey Eagle, shqiponjës peshë ngrënëse, të cilën e kemi fotografu sigurisht para 2 muje. Dhe i cili është një shpend shumë tepër i rrallë, i cili është shumë vetëm kalimtar në Kosovë, domethënë. E jo në shkaqe edhe keni pas rasti me po, fotografin. Po, ajo është fotoja ime që më pëlqen më së shumti e para. E flamingos është e dyta, të cilin e kam realizuar në Shqipëri, në vendin Divjak. Dhe e treta është që kam realizuar para 2 ditëve, fotoja e Lejle Kutëzi. Specie e mjaftuar për neve. Po e ka realizuar më mirë se unë që të fotografi. I lumë. Duhet t'jenë realist. A pja vizë drëzajat e tyre. E ka një cilësi shumë atë mirë se qëlloj shumë më mirë edhe e kam vrejtë si kësi e ndjek cilësin shumë. I lumë të kejtës edhe falimderit që nasi e një fotografi ka është bukra edhe informative për njëve, se tamë që janë rrasë të rolla ku mund të shojmë. Amal, për ty cila është fotografia jote me preferume që ki diri tash? Po tash, po janë tri fotografi si kejtës. Edhe ti tri si kejtës janë? Shpend të njëtë, por është e para Lele Kujzi, e dyta është pupza që kam zonë në flytërem, dhe treta ishte Shota Eger që ka bëzon në liqin e Livoqit. Sa më nabukeli, urojmë që të kemi fotografi të tila dhe në tangën, e pa tjetër që po. Arjan, Casey, Amali, falimderi shumë që sot ishi prezent në emisionin ton, po shpesojmë që do t'jo kemi sërish në studio me fotografi tjera të radhes, në veçanta si që kene dhe jo. Falimderi shumë, Casey. Të dashur miq, nga biseda në studio do kalojmë tek një histori nga terreni, pra nga pasioni i fotografisë do të kalojmë te një pasion i personit i cili kudo që shkon mbledh gjëra të veçanta. Se për çka bëhet fjalë, ndjekim historinë dhe kthehemi sërish në studio. Një dhomë mbushur me gjëra të veçanta e mjaft rralla, që secila prej tyre ka një histori unike. Duke filluar nga antikja e deri tek modernja, ky kom tani është shëndruar në një muze të personalizuar duke ruajtur originalitetin. Hashim Deshishku është koleksionues i këtyre gjërave të veçanta, ku për vite me radh i kam mbledhur ato. Po, kjo është i kuet gjatë, më pej mas lutës. Që kemi filluar, por edhe para lutës kam jetu në Podjev, dhe ati kam pas gjanë aksishe, por në Podjev, dje që kanë dohë, do më thonë, në Kosovë në Kritone, dhe ato i kanë marrë me libre, me që kanë pas ato, gazeta, do më thonë, por tani mas lutës kam filluar koleksionin e alkoholit, librave, gazeta auditore, kështu që edhe senet tjera plus, përveç që gazeta këto, dhe kam filluar me bu një koleksion për dëshirën time për qef. Kurse nga 2011 kam fillu të mbledh gazeta ditore dhe javore, të cilat edhe mujore që kanë dalë në Kosovë. Të gjitha gazeta care kanë dalë, pe 2011 se une gjitha 30 ditët i kom bledh, më i kom të i kom bledh, edhe në fond i kom qune shtypshkruane për mi bo libra. Kudo që shkoj në udhtime, Deshishku nuk u kthye pa blerë diçka që simbolizon vendin me të cilin ishte, duke grumbulluar kështu suvenire të ndryshme.
po të bësh edhe një shëtitje të vogël në shtëpinë e tij. Jeni të rrethuar me histori të ndryshme që ngërthehen mes vete. Këto janë të gjitha ftesat, të cilat i kam pasur gjatë biznesit tim, gjatë politikës në Parlamentin e Kosovës. Çdo ftesë gjatë dorësme ku shumë ka thirrë, ku kam shkuar në manifestim, i kam të gjitha panajire ku kam votuar. Të gjitha ftesat, domethënë, janë të ruajtura. Thom, mos janë ashtë 100% nuk janë, por 95% janë. Do më të janë teshët e grusë time, kur ka orë nuse, dhe të gjithat gratë, do më nuse tonë, apo të shqiptarëve, të quja është pa keqë këptim, gjithë më një dojnë në fijak, im shefin e hormona në për dë vetat, po unë kom e ndojë që dhe bëj një dveshje të saj, që dhe ruhen edhe të mija mi me avon të kjenë që që ka orë nana vetë në usë kur ka orë, që ka qenë traditat e tona. Tu jenë traditat shumë atë vazhme, por kjo momentalisht është qështë. Edhe kam e ndojë që mi ruhishtë. Këtu e në disa shishat të alkoholit, do më thonë edhe këtu e këble e ku shkene për qytetën e për shtetet jashtë, bo kam edhe shumicin edhe ratat që mi bishë shokët me shdashamir që mi kam pru dhe e kam bo vendosë mi bo në këtë mjërë. E ajo që ka bënën dhe më të veçan dhe shishkun, jam bledhja të gjitha gazetave dhe revistave të cilat i ktheu në libra. Këtu janë ato gazetat të cilat i kom bledhë, do më thonë gjatë që që tash edhe një ma heret, janë gazetat për 2011, të gjitha gazetat në Kosovë që kanë dalë, për 2011, unë e kom po libër në fund pujtë. Ka gazeta për shumë, kizë shumë gazeta që kanë, janë ndërpreje, që janë dalë më, por edhe të gjitha i kom me koditore, me botën sëtë, me të gjitha gazeta që kanë qenë. Kurse këtu i kam, të rujtë me që gjitha fjalimet në Parlamentin e Kosovët të cilat i kom pasë. Edhe i kom shtypë ato dhe i kom kopju dhe i kom po libër. Si libër, po. Kurse këtu i kom gazetat, pjesë të gazetave, të cilat gazetat e tona që kanë shkruve për mu. Thëmë mira dhe keqë, kanë shkruve. Me i kom rujtë dhe ka një faqe, me po cilat janë, qa këna folë, qa këna bojë, me për panajirë, kur kemi qëtë, të gjitha e kom marë ka një fletja kom hekë, për mi bojnë një liber që më tarë me mi shikuve. Në këtë pjesën tjetër, kemi gazetat, që thashe dhe ma herë që kur kemi jetu në podjevë, atëherë kanë qenë gazetat që cilët në kanë shku shumice gazetat, në kanë, do më thonë, gjatë lutës, që kanë vijë dhe i kanë kallë që ato, por disa e në rujtë, që ka rilindja ku ka qenë, është rilindja në vitit 92, 90, 89, po jo të gjitha komplet, po vetëm ato që kuna mujtë mi rujtë. E jo vetëm histori e shkrime, janë të ruajtura në shtëpinë e tij, aty gjendën edhe gjëra antike që mbajnë me vete kujtime. Kjo është një dhuratë e dërzume për mu me dërmat veçantët, apo të me me veçanta, dheri me sot e dërzume për piktur nga Ibrahim Rëgova, presidenti ishë presidenti tjerë. Donë se shtëpinë e ti e ka këthyrë në një muzej, a i thotë se këto gjëra dëshiron të ruaj vetëm për vete, duke pasur kushtu edhe plot kujtime. Drena, tashën me qumë shtëri, suksesi filon në familje. Ka tha batë se a mund është me hapë një logari si në ashtë ahin punë edhe më vjen roga, po edhe me pranu pare prej batë në Gjermani si a më qëna i pare mu. Po, me shumë dëshirë, mirë po logari mund të hapë një edhe vetë. Ama mu batë që më ka thonë që ju me hapë një logarinë. Po, ama ta shëtutje mund të hapë një edhe vetë për mes cilit do telefon apo kompjuter. Vetëm duhet të shkarko një aplikacionin iBus për Play Store apo App Store. E sa kushtën ti ka gjoj bacit? Pa pare hapja e pa pare mirë mbajtja. Ma ti mund bëni pagesa ku do prej telefonit. E qysh, tash ku të shkoj unë baj pages me telefona? Po, natyresht. Bash mirë, ba. Nga tani e tutje, ju mund të kryeni të gjitha pagesat dhe transfertat e paras nga telefoni juaj. IBAS. Të
të dashur miq, ishte kjo tëra për këtë javë. E ju nëse keni ndonjë rast të veçantë si këto të Sui Generisit, na shkruani në faqen tonë Facebook Sui Generis, si dhe në Insideri TV. E për të parë zhvillimet më të fundit, video emisione dhe shumë çka tjetër, klikoni në kanalin tonë YouTube Insideri TV. E deri në takimin tonë të radhës, natën e mirë mirëmbrëmje. Thank you.